Rreth 450 forca policie ndodhin prej 48 orësh në zonën Dugagjinit ku kanë azesuar mira rrënjë cannabis sativa. Fatmirësisht këtë vit nuk është shënuar ndonjë incident në mes policisë dhe kultivuesve, të cilët vijon të mbesin pa identifikuar pasi cannabisi kultivohet në zona të shpëzuara. Kultivuesit e vërtet të kanabisit ndodhet në zonat urbane, ndërsa punëtorët që prashisin parcelat me kanabis janë nga zona e Dugagjinit. Ka qenë kjo deklarata drejtorit të hetimit dhe parandalimit të krimit në policinë e shtetit, Skënder Kalemi, gjatë një prononcimi për mediat në përfundim të operacionit të koduar brashta në zonën e Dugagjinit në luftën kundër kultivimit të kanabis sativës. Zona Dugagjinit është specifike, krahasuar me të gjithë zonat tjera të Shqipërisë ku policia mund të operojë çik më lehtë, më mirë. Zona Dugagjinit paraqet vështirësi shumë të madhe, parasysh sepse banorët e zonave të Dugagjinit janë të transferuar, po thashë, në vendet urbane dhe në këto zona banojnë shumë pak njerëz. Kultivimi bëhet në zonat ose në tokat të askujt, të komunës, dhe me informacionet që ne disponojmë sot, kultivuesit e vërtet janë ata që rrinë në zonat urbane dhe këtu vetëm paguajnë njerëz me mëdhitje të cilët i mbajnë në zonat e tyre kultivimit të kujdesen, njerëz që janë me nivel arsimimi të ulët, janë të paangazhuar, domethënë për shkak të ndonjë profesioni, ndonjë biznes, dhe i përdorin për të punuar. Fakti është që në zonën e Brashtës dje kemi gjetur një banesë ku janë gjetur pajisjet dhe enët për të gatuar dhe gotat për të pira, për të kryer ato nevojat e tyre, por punëtorët ishin larguar, sepse zona e tyre mbikëqyrjet shumë mirë kur lëvizin forcat tona, sepse ato i kanë mbikëqyrje të vazhdueshme, janë zonat larta dhe të largëta. Kalemi nuk ka përjashtuar edhe masat në përfundim të hetimeve ndaj përfaqësuesve të pushtetit lokal, të cilët nuk kanë bashkëpunuar me policinë në evidentimin e parcelave të kanabisit. Masat ndaj përfaqësuesve të pushtetit lokal janë në vazhdimësi, ato do të analizohen, do të gjykohen, nuk do të merret me njëherë vendime të papjekura, por mbas të bëhen disa analiza, do të bëhen disa hetime dhe do të konkludohet normalisht që në bazë të rezultateve të hetimit do të merren dhe vendime të përkatëse. Mbi 30.000 rrënjë kanabis sativa të asgjësuara është rezultati i operacionit brashta në komunën e Shalës dhe Shoshit gjatë 48 orëve të kaluara. Superaksioni i policisë ka nisur pas monitorimit të këtyre zonave nga ajri në bashkëpunim me Interforcën italiane, ku edhe janë identifikuar parcelat me kanabis të cilat janë asgjësuar më pas ndërhyrjes së 450 forcave të efektivëve të policisë, të forcave të ndërhyrjes së Shkodrës dhe Tiranës, si dhe forcave speciale Renea. Për televizionin Rza, Falvis Naboli.